Sulejmani alayhiselam, profeti i Allahut, njeriu i pushtetshëm, mbreti që sundoi gjithë botën me drejtësi. Një ditë të kalonte edhe kishte me madhështinë e tij gjithë ushtrinë që i pat falë Zotit. Wa hushira li Sulejmana junuduhu. E ju mblodhen dhe ju të buan Sulejmanit gjithë ushtria ti, gjindët, njerëzit, kafshët, shpesët. Nuk ka pana i herë historia madhështi tilë. Një bujk të kalon të madhështia. Me gjithat madhështi, ushtria Sulejmanit thot, sa madhe, thot, sa madhështore, thot, është ushtria dhe pushteti Sulejmanit. I thot, o ti, thot, wallahi, thot, pasha Allah, një herë me thonë njeri ju subhanallah. I lavdruar dhe lakbetave është Allahu Xheleshanu, është më e mirë, edhe është më e vlefshme, dhe është më e madhe dhe më madhështore sa gjithë ushtria dhe pushteti i Sulejmanit, sepse të gjitha këto vllajim të hikin ndërsa subhanallahu ngelet ke Allahu Xheleshanu në përjetësi. Ky është koncepti, ku janë ata cilët veprat e mira që i bëjnë me të mirat që i ka falë Zotin këtë dynja, që mundohen me pas frikë Zotin të ajo që i fali Allahu Xheleshanu, të kërkojnë ahiretin dhe të jetojnë me dignitet, të jetojnë njerëz të mirë, ashtu siç duhet me lejen e të madhit Zot, Allahu Xheleshanu.